Tinhas por que te tentando de chuaito rebel, disse. Edhe duke të se ke qenë gjithmonë kështu që në rini, kur për shumë në vitin 1997 i shkove në Bienale në Venecias, i paftuar atje, të prezentove me pavionin klandestin në Shqiptar. Që faqë ty u të bëje këtë gjë? Të guximshme. Adisi, mas pari, do të kuptosh në sens që une, sinqerisht, fjallën kush e ka definu mu me një rebel, unë nuk jam në rebel, unë shoj një njëri thjesht, me një sensibilitet unik, si ti, si ky, si Enveri, si ai kamermani, si gjithë ne. I guximshëm atëherë, Okej, edhe jo rebel, i guximshëm, që do të thotë këtë sensibilitetin që ndoshta unë se kam guximin, shkoj i paftuar në Bienalen e Venecias për të komunikuar artin tim ose misionin tim, ti e ke guximtar. Po, për shkak se kur mendoj për art, unë mendoj si një farforme të rezistencës konstante. Çfarë mendova atëherë konkretisht? Atëherë mendova thjesht ta shpiki, ta inventoj një paviljon mobil klandestin, duke qenë jo i ftuar, e duke qenë, duke mos ikur ose mos im shefur në për arkitektura ndryshme, po duke shëndru vetë vetën si një arkitektur mobile lëvizëse. Edhe duke qenë pjesë një kulturës të migracionit, fakt, edhe ku vetë edhe paviljoni hec, edhe kërkon në loj ferë. Pra ka qenë paviljoni klandestin shqiptar. E ka qenë 97, nuk kanë qenë i ftuar. Po, zdo me thonë, ai njeriu që merret martor vetëm me kravat e me taj, ose me këmish, thjesht mund të me qenë edhe njeri i rrugës që s'ka përfundu kur farë shkolle, mi me merë me artë, me qenë një njeri shumë sensitiv, unik, kështu që zdo me thonë Po, pa të skutim, arti nuk është i monopolizuar, kështu që Brava, e kështu që një me rregull. rëndësi Po, është mund të ishte një zhanër shumë interesant ky pavioni, dhe më thënë një pavion brenda pavionit aty. Pavion, po ka qenë për herë të parë një pavion mobil lëvizjes. Edhe normal kush kërkoj ke mandej topin, se unë si futboller, kush kërkoj topin, Lusha, si përshëndetje shumë me Enverin, e gjithë topin më kërkon 2-3 Çfarë të minuta. thanë atje? Asgjë, thjesht 3 ditë intens, mandej, basi kom qenë ende student në Akademinë e Arteve në Firenze, edhe për një herë shkova nëse, ke një gjornalaj, ke një person që shqit ke një zojt, që shqit ke gazeta, dhe të kom pa një revist arteve, një revist. Asha, po, edhe aty, në cilën revist, në revista Novella 2000, që s'ka kur gjo lidhje me artë. Edhe de facto duke folë, a, mizeria, kjo, pa, arti pa lidhje, të dhe e që aditura, the aditura, është edhe një shqiptar klandestin aty, që është një kapolavoru. Però è brutto brutto zaino pa miliardi spesi bla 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 po c'hai pubblicità thojza c'hai artikull që u kanë shumë kontraktor negativ ka qenë shumë pozitiv se sa që ti do me thënë këtë revistën ku në një farë mënyrë kritikoi gjithë gjëja në bienale bienale që të ndodhur si ishin prezantuar lekët e shpenzuara ndër të tjera thoshte ka një gjë të bukur titulli povera arta il capolavoro un poverissimo albanese. Dhe dhe në kryevepra e Bienale, si pas të reviste, është ky artisti shqiptar. Nëse edhe ka qenë shumë kritika negative, kështu që ta kuptova. Atë jo, më thuaj një artist tamam që nuk ka marrë në jetën e tij kritika negative pafund. Po, po ne bëjmë art për me qenë kritiku. Për mu kritiku, se për ndryshe nuk është art. Artet janë vetëm një formë demokracisë të mendimit i cilët krijon jo vetëm një dimension të ri, por të lënë hapësirë për me marr pjesë.